sa keni ardhur nga Greqia? Po kam fëmijë. Po prapo e tha, sa ka ardhur, po. Me gjithë familje e zotrisë ndodhet brenda. Jo, po kam vetëm gocën e vllajt për momentin. Gocën e vllajt edhe gocën time kam. E kuptoj. Po nuk kuptoj se ke pyetje të tjera. Jo, falenderoje shumë zotrinë dhe urojmë që fëmijët të përmirësohen edhe të afërmit të përmirësohen sa më shpejt. Faleminderit shumë. Po ka një pyetje, prit Islam të lutem, po për gazetarin, për ty Islam ka një pyetje daci, po. Ka një toksikolog në Peshkopi? Mjek toksikolog. Mjek toksikolog, a ka në Peshkopi pyet? A ka mjek toksikolog? Islam, Islam toksikolog në Peshkopi? Shëdi, ne kemi pediatrin që është këtu. Është vetëm jam dy mjek pediatër. Nësa për këtë rast të specialiteti nuk kemi dëgjuar në Peshkopi. Po Islam, toksikolog në përgjithësi, spitalet, jo vetëm të pediatrisë. A kanë toksikolog në Dibër? Në Peshkopi ka toksikolog. Në dinin time nuk ka toksikolog në Dibër. Nuk ka, nuk ka toksikolog. Këtë se kemi një gjuar fora. Asë se kemi një gjuar fora. Me gjitha të unë do të doja ju falenderoj edhe një dhe shërim sa më të shpet. Shërim të shpet, po. Shumë falim ne. Atër unë do doja të shtoj edhe diçka tjetër, pra nga burimet sigurta. Jam informuar që këta janë burime të sigurta, të cilat kanë konfirmuar që ndoshta kjo mund këtë ardhë e nga trajtimi i morfi klorës, pra klorit, i cili është shumë i domosdoshëm përsa i përket pra trajtimit, sepse nuk jetë trajtuar edhe në trajt të ngurt. Pra dyshohet që edhe trajtimi i morfi klorit mund tjetë shkak pasi trajtimi në trajt të ngurt edhe të lëngshëm kalimi, pra nga trajtimi në trajt të ngurt në të lëngshëm mund të kësi probleme në tek masa e tim base. E qartë, pra dyshohet, janë tjesht dyshime. Ja, do të bëjmë një analiz me Dacin, më qëndroj Islam aty për pare se të mbyllë se ndoshta mund të kemi pyetje tjera. Ta di për njës nga funi për duar më ndim më shumë pacienteve që janë smurë urojë shërim të shpet. Problemin nga lëngë kimike, si në pasoja dhe duhet toksikologu se zbën. Serumi i zakonqëm nuk kërirë në efektin, e mërë për momentin duke si kërti usherove, po këthej është për sëri sepse ti nuk e mërë mjekimin e duhur. E kuptaj. Pra, mjekët e pediatrit e dibërës do të lidhë me mjekët toksikolog, me profesorit toksikolog. Sepse janë atatë të cilë dhe bëjnë një analizë. Unë do t'ju themë se qëfar lënë dhe kimin kënë, që a i jepë masën e ilaqe që duhet mërë pacienti. Pra bazuar nga lënda kimike që mërë doktorit përsakton në dozën e ilaqe që dë mërë dhe qëfar ilaqe dë mërë. Sepse serumi zakonshëm nuk e përmban këtë ilaqin, pra është magnezi që bën tërheqin e mbidozës klorit nga trupi. Magnezi? Magnezi është... Magnezi që mërë ndonjërë dhe si suplement. Edhe si suplement, atje. Po, a i trajtojt në serum. A kuptaj. Që pacientit më të këthejt përsëri me mërë serum, sepse a i satin nga serumi, mërë në disa orë këthejt përsëri, sepse nuk e ka mërë... A kuptaj. Nuk e ka mërë atë. Por duhet toksikologu, pra toksikologu të atë. Bëhet fjallë për lënë kimike, quhet hipoklorat, CaCl3, që a i... Qërë do të thot hipoklorati, pra? Hipoklorati do të thot që ka një sasi më të lartë? Jo, jo të shpjegoj të një nga teknike. Në ujnë e pishim hithet hipoklorit, quhet. CaCl2, po them formullën kimike, që të kuptojnë ato kimisë dhe ato që e dinë si fushë, përse pjesë publike nuk ka rëndësi për mua. Po. Dhe, kjo lënë kimike. Ka rëndësi për mua, po? Po. Se unë për ata po flasë, nuk flasë për, vetëm për specialistë. Nga ana kimike. Dhe, kjo lënë kimike që hithet në ujë, hithet për klorinimin e ujë, për të arrujtur ujëtin